Ministri i Jashtëm Rus, Sergej Lavrov, i dha fund një vizite dytëtore në Beograd, gjatë së cilës vlerësoi si të dëmshëm politikën perëndimore që u kërkon vendeve të Ballkanit të zgjidhin ndërmjet Rusisë dhe perëndimit, pasi sipas tij çdo vend duhet të zgjidhë partnerët e tij në bazë të interesave kombëtare. Ai kritikoi gjithashtu politikën e Bashkimit Evropian për kushtëzimin e integrimit Serbisë me vënien e sanksioneve kundër Rusisë dhe njohjen e Kosovës. Mallësisht na njofton korrespondenti ynë Leonard Çeu. Ministri i Jashtëm Rus Sergej Lavrov tha sot se situata në Evropë është jo e shëndetshme për shkak të sistat disa vende anëtare të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian që po përpiqen të intensifikojnë konfrontimin duke u shtyrë drejt lindjes. Ai bëri këto komente në ditën e dytë të vizitës së tij në Beograd ku po takohet me udhëheqës të institucioneve të Serbisë. Ministri rus kritikoi politikën e Bashkimit Evropian për kurzimin e integrimit të Serbisë me vënien e sanksioneve kundër Rusisë dhe njohjen e Kosovës. Në fonin e tyre дискусії, які йдуть зараз в Євросоюзі, а ми знаємо, що все більше... Në sfondin e këtyre diskutimeve, të cilat janë duke ndodhur jo në Bashkimin Evropian, ne e dim se gjithnjë më shumë vende po e konsiderojnë një politikë të tillë konfrontimi si kundërproduktive. Nuk besoj se kjo kërkesë do të zgjasë shumë, që të gjithë ata që dëshirojnë të bashkëpunojnë me Bashkimin Evropian duhet të marrin qëndrim kundër Rusisë, tha ai. Zoti Lavrov thotë se është e dëmshme politika perëndimore që u kërkon vendeve të Ballkanit të zgjidhin ndërmjet Rusisë dhe perëndimit. Lavrov shkoi mbrëmë për një vizitë dydishe në Serbi, një vend kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian, por që ruan lidhjet me Rusinë në radhë të parë për shkak të qëndrimit të Moskës ndaj pavarësisë së Kosovës, që u shpall 10 vjet më parë me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara dhe vendet kryesore të Bashkimit Evropian. Ministri rus tha në Beograd se Rusia mirëpret përpjekjet e Bashkimit Evropian për bisedime ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Derisa synon integrimin në Bashkimin Evropian, Serbia ka refuzuar të bashkohet sankcioneve euroamerikane kundër Moskës për shkak të veprimeve të saj në Ukrainë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se vendi i tij është në rrugën evropiane, ndërsa ritheksoi se Serbia nuk do të ndryshojë politikën e saj kundër Rusisë. Dakle, Serbia svoju politiku prema Ruskoj Federaciji neće menjati. Serbia nuk do të ndryshoj politikën e saj ndaj Federatës Ruse. Këtë e kam thënë edhe më parë dhe ju vetëm një herë. Kudo në Washington, në Moskë dhe në Brusel, tha ai, duke nënvizuar se Serbia nuk do të vendosë sanksione ndaj Federatës Ruse. Ministri rus tha se çdo vend duhet të zgjidhë partnerin e tij në bazë të interesave kombëtare. Të dënosh Serbinë apo cilindo vend tjetër për këtë çështje nuk është evropiane, tha ai. Zhvillimet politike në Evropën Jugëndore gjatë viteve të fundit nxitën shqetësime në rritje për paqëndrueshmërinë në rajonit dhe ndërhyrjen e Rusisë, e cila nuk i sheh me sy të mirë integrimet euroatlantike të vendeve të Ballkanit. Shtetet e Bashkuara kanë shprehur shqetësim në disa raste edhe për një qendër të emergjencave që Rusia menaxhon në qytetin e Nishit në Serbinë Jugore. Disa grupe perëndimore dhe analistë ushtarake shohin si një bazë ushtarake të kamufluar që Kremlini e ka ngritur për të mbikëqyrur interesat amerikane në Ballkan. Qendra ruse që u hap fillimisht në vitin 2012 gjendet relativisht pranë forcës paqëruese prej 4000 trupash në Kosovë. Pjesë e forcave ndërkombëtare në Kosovë janë edhe 600 ushtarë amerikan. Moska kërkon që personeli të saj të jepet imunitet diplomatik, ndërsa mohon çfarë do veprimtarie të saj përveç trajtimit të emergjencave. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu.